Ministria e Arsimit ka filluar ditën e sot me prezantimin e projekt ligjit për arsimin e lartë në Komisionin e Edukimit. Zonja Nikolla në fjalën e saj përsëriti se ky është një projekt ligj që ka në qendër cilësinë dhe përmirësimin e shërbimeve, jo vetëm ndaj studentëve, por edhe vetë pedagogëve. Gjithashtu zonja Nikolla theksoi se nuk do të ketë më para publike për universitetet private, ndërsa vonesa erdhi për shkak të konsultimeve dhe ekspertizës ndërkombëtare, që ka dhënë edhe vlerësim për këtë reformë të rëndësishme. Ky është një ligj për studentët, një ligj që synon të jap mundësinë që tritë e këtij vendi të fitojnë nga universitetet dije cilësore, të përfitojnë vlerën e munguar të mundit tyre, të jap besim prindërve të tyre që investimi, koha dhe financat do t'ja vlejë. Gjithçka tjetër, ministria, universitetet, profesorati, qeverisja, agjensit, janë mjete në funksion të këtij qëllimi. Ligji ndryshon skemën e financimit duke e futur konceptin modern të financimit me bazë performancën. Shteti do të jetë gjithnjë më shumë financues i arsimit lart. Por këto financa, taksa të qytetarëve shqiptar, sigurisht duhet kthehen mbrapsht duke prodhuar maksimumin e mundshëm të vlerës. Por ajo që rënë sy ishte fakti se në ndryshim nga shumë diskutime të tjera të projekt ligjeve, në komision nuk pati debate fare për thelbin për reformën, por deputetët nga të dyja kampet politike ngritën shqetësime periferike dhe nuk u morën me thelbin e ligjit, që është mënyra e financimit. Prej kohësh ligji për arsimin universitar ka hasur debate për shkak të çështjes së financimit, ku parashikohet një financim i njëjtë si për universitetet publike, por edhe për ato private, por me kushtin që universitetet private të kthehen institucione jo fitimprurse. Ndërkohë një ndryshim i rëndësishëm janë edhe tarifat e regjistrimit, ku jepet mundësia vetë universiteteve të përcaktojnë kuotat.